Është mbyllur sot fushata ndërgjegjësuese ndaj kancerit të gjirit javlen të jetosh, e cila arriti të tërheqë vëmendjen e 12.000 grave në vetëm një muaj, për t'i kushtuar vetes pak minuta në kryerjen e një mamografie. Vetëm në Tetoret Rozë kryen afro 12.000 mamografi. Wow, gjysma. Pra, po thuaj se gjysma bëhet në Tetor. Dhe gjithë kjo nga këto organizime dhe nga kjo referenci apo kjo vëmendje që i kemi dhënë Tetorit. Ministre e Shëndetësisë njoftoi se peshën e Tetorit Rozë nuk do ta mbaj vetëm ky muaj për gjithë vitin, por tani do të kemi nga një Tetor Rozë çdo muaj në një qark të caktuar, sipas kalendarit të IShP-s. Ministria e Shëndetësisë ka marrë angazhimin që në çdo muaj të vitit do t'i referohemi secilit qark të Shqipërisë, duke mundësuar oraret e zgjatura që ofrojmë në Tetor, pra nga ora 8 deri në orën 8 të darkës, mamografia dhe njësitë lëvizje do jenë në një qark në gjatë gjithë muajit, dhe ndërkohë patjetër që do të ofrojmë këtë lloj faciliteti apo lehtësie, ta quajmë kështu, duke hequr dhe sistemin e referimit dhe duke bërë të mundur që çdo muaj t'i dedikohet një qarku. Për të mbajtur aktiv kujdesin e gruas ndaj vetes, tani njoftime do të vinë për secilën në llogarin personale në Jellbenia. Përmbyllja e fushatës solli rrëfime dhe mesazhe të ndjera nga zonja të cilat kanë luftuar me kurajo dhe vendosmëri ndaj kësaj sëmundje, duke induktuar tek ato të cilat janë sot në betejë me këtë sëmundje, dëshirën për jetën.